pasqyra magjike. Një herë një kohë, në rrugët e bukura të Granadës, flitej vetëm e vetëm për një gjë. O, pse po mendohet ky bukri djalosh, vallë për një unaz? O, sepse ai nuk di të zgjedh një grua. Gratë këtu në Granada nuk vlejnë. Më trego, sheqerk, a është i vetmuar në jetën e ti? Jo, jo, këto fjalë ti mos i thuaj, sepse një mbretëresh të bukur e meriton ai. Të gjithë të lutemi për mbretin ton, që tani nusja ti e bukur dhe bukur të gjendet tani. Mbreti ynë është një njeri bujar, jam e sigurt se do gjej gruan e duhur. Por kush do tjetë gruaja duhur për mbretin tonë? Kjo ishte pyetja që shqetësonte tani të gjithë banorët e Granadës. Madhëria juaj, çdo grua duhet të ndihet me shumë fat nëse martohet me ju. Unë nuk dua grua që të ndihet me fat. Gruaja që do të martohet me mua do të jetë mbretëresha e Granadës. Ajo duhet të ketë një karakter të fort. Ajo duhet të ketë dashuri për veten dhe për gjithë mbretërinë time. Duhet të jetë tolerante dhe e sjellshme. Por madhëria juaj, si do ta dimë nëse një grua i ka të gjitha këto cilësi? Ky është problemi. Unë dua të martohem me një grua që nuk ka hije të errta në zemrën e saj. Ne mund të kërkojmë raportin e saj mjekësor. Çfarë? Duncan, unë nuk thash hije të vërteta të errta. Dua të them se ajo duhet të ketë një zemër të pastër. Sigurisht, e kuptova këtë. Ne do të na duhet diçka magjike për të na ndihmuar. Mbreti ishte me të vërtetë i trazuar. Ne do të na duhet diçka magjike për të na ndihmuar. Pasi vrau mendjen, të nesërmen thirri berberin e tij të besuar Emilion të vinte në pallatin mbretëror. Emilio, kam nevojë për ndihmë. Më thuaj, Emilio, çfarë ndodh me një mbretëri që nuk ka mbretëresh? Pse po e bëni këtë pyetje, zënjush? E po, pse mos ta bëj? Mbreti ende nuk e ka gjetur gruan e tij. Mirë, zgjedhja një gruaje për të nuk do t'jetë më problem për mua. Çfarë do të thuash? Pas kësaj pritje shumë të gjatë, mbreti më në fund ka vendosur ta përdor pasqyrën magjike. Pasqyrën magjike? Oh, ja shikoni, kam një pasqyrë magjike që e kisha gjetur vite më parë në një shpellë. Vetëm mbreti e dinte këtë dhe ai ma besoi mua për gjithë këto vite. Tani, do që unë ta përdor, ta ndihmoj atë që të gjej gruan e përsosur. A tregon se kush është nusja dhe ku ndodhet ajo tani? A tregon ajo të ardhmen? Jo, asnjë nga këto gjëra. Ajo që bën është të tregoj karakterin e vërtet të atij që shikohet në të. Nëse nuk keni një zemër të pastër, atëherë sapo të shiheni në pasqyrë, fytyra juaj do të shfaqet me hije. Mbreti ka vendosur të martohet me një grua të përsosur. Vetëm ajo grua që në pasqyrën magjike shfaqet pa hije, do të martohet me mbretin. Pra, vetëm gratë e pasura dhe të arsimuara mund të kenë shpresë, kështu? Nuk ka kritere se kush mund të shihet në pasqyrë, njerëz të mirë. I vetëmi kusht është që gruaja duhet të shikohet në pasqyrë. Ky lajm tashmë mori dhenë, dhe çdo ditë gratë mblidheshin jashtë dyqanit të berberit vetëm për të parë se cila grua do të guxonte të shihej në pasqyrën magjike. Ditët shkonin dhe ende askush nuk hyri. Vetëm për të mos shkuar tek berberi, gratë filluan të zgjasin flokët të gjata e më të gjata.
Baballarët në Granada ishin të pakënaqur me vajzat e tyre. Fiona, pse nuk e provon? Sepse e gjithë fytyra ime e bukur është me pusra, nuk e bëj dot, baba. Pra ke frikë se nuk ke zemër të pastër? Jo, desha të them po, desha të them, oh, babi, në fakt kam vendosur që të mos martohem kur. Qfar? Po, kështu, unë do jetoj me ty gjithë jetën time. Oh, të dua, babi. Çuditërisht, Fiona nuk ishte e vetmja që papritur kishte marrë vendimin se kur nuk do të martohej. Vajzat në Granada pranonin më mirë gjithë jetën e tyre beqare se sa të dilnin përpara pasqyrës për t'u martuar me mbretin. Madje disa vajza ishin friksuar aq shumë sa nuk pranonin të shiheshin as në pasqyrat e tyre. Frika nga hijet nuk u ndal aty. U raportua se disa gra kishin ndaluar përdorimin e lugëve, dhe kjo vetëm që të mos shihnin pasqyrimin e tyre në lugë. Dua të ha me duart e mia. Për zonj, janë makarona. Oh, s'ka gjë. Më pëlqen ti ha me duar makaronat. Ja, kështu. Pasi asnjë grua nuk po hynte më te berberi, ai tani priste vetëm flokët e meshkujve. Më thuaj, asnjë grua nuk guxon të shihet në pasqyr? Jo, zotri. Është e tmerrshme. Edhe sa kohë duhet të rri pa martuar? Çfar? Po pse nuk martohesh? E po, edhe unë duhet të martohem me një grua të përsosur. E pa besueshme. Ka që vështirë për ti pasur këto cilësi, nuk do të gjej kur grua kështu. Madhëria juaj, është një grua të cilën unë e njoh. Sigurisht ajo nuk e ka problem të shihet në pasqyrën magjike. Por ajo është një... Kush? Më thuaj! Baresha. Emilio, mos ke luajtur mendsh? Po thua që mbretëresha e Granadës duhet të jetë baresh? Po si guxon, xhanëm? Pse nuk mund të jetë një baresh mbretëresh? Nëse ajo ka cilësitë e dura për të qenë mbretëresh, atëherë vetëm se ka lindur në një familje barinsh nuk do ta pengoj atë. Mos harro, Duncan. Udhëheqësit shpesh vijnë nga preardhje të thjeshta. Emilio, ko ta gjesh? Edhe sile atë tek unë. Dita, kur baresha do vinte në palat, ishte më e shumë pritura në Granada. Lajmi ishte përhapur dhe të gjithë po shtyeshin për në palat. Kishte mërmëritje dhe dyshime kudo. Të lutem, po të folë kështu se mos na dëgjojnë baresh. Do të shasësh baresh të thjesht kanë shpikur. Të vinë një baresh këtu. Baresha hyri me kujdes. Duke parë kaq shumë njerëz të mbledhur në palat, ajo u friksua dhe u shqetësua. Ju lutem, mos u shqetësoni, zonjush. Më thuaj, mos jeni e shqetësuar që do të shiheni në pasqyrën magjike? A jeni e vetëdijshme për këtë? Sepse nëse keni bërë gabime në të kaluarën dhe nuk keni një zemër të pastër, në fytyrën tuaj do të shfaqet hija. E kuptoj, madhëria juaj. Por unë besoj se të bësh gabime është një gjë njerëzore. Të gjithë bëjmë gabime. Unë jam e sigurt se kam bërë shumë gabime dhe kam marrë vendime të gabuara. Por kam mësuar nga gabimet e mia dhe do vazhdoj të mësoj gjithmonë. Unë nuk kam turp nga gabimet e mia. I pranoj ato. Kjo më bën më të fortë. Pasi tha këtë, baresha u përkul përpara mbretit dhe shkoj të dilte për para pasqyrës. Të gjithë njerëzit e palatit e shikonin me frikë, por sytë blu dhe lëkura e shëndritshme e bareshës dukeshin të përsosur në xhamin e pasqyrës. Ajo u largua nga pasqyra dhe pa mbretin, i cili po e shikonte me shumë dashuri. Granada e gjeti mbretëreshën e saj. Granada e gjeti mbretëreshën e saj. Palati u gëzua, por pastaj u dëgjua një zë. Paprisni pak,
Edhe unë dua të shihem në pasqyrë, tani! Mund t'u aprovoj se kjo nuk është një pasqyrë magjike, është një gënjeshtër! Marveshja ishte e qartë, ne i dham të gjithave një shansë për t'u parë në atë pasqyrë. Por asnjëra prej jush nuk pati guximin ta bënte atë. Nëse pasqyra kishte fuqi magjike apo jo, tani nuk ka rëndësi. Ju duhet të ishit parë kur e kishit të rastin. Keni të drejtë madhërja juaj, kërkoj falje në emrin e vajzës sime. Mbretëresa ime, kur nuk do të harroj atë që thatë, smundja thejim vetes, gabime tona. Duhet t'i pranojmë edhe të mësojmë për i tyre. Pasi të falim vetë veten, këthu mund të pranojmë edhe gabimet e të tjerve edhe t'i falim ata. Vetëm këthu kemi zemër të pastër. Zemra jote është me të vërtet më e pastra nga të gjitha. Granada është nderuar që të ketë një mbretëresë si ju. Mbreti ishte i lumtur që kishte gjetur nusen e përsosur. Ceremonia e martesës së tyre ishte më madhështoria që ishte bërë ndonjëherë. Njerëzit vallëzonin nga gëzimi se kishin gjetur një mbretëresh të fortë dhe bujare. Dhe sa i përket pasqyrës magjike, askush nuk e di nëse në të kishte vërtet magji. Por magjia më e mirë qëndron në zemrat tona. Fund.